Arbana Osmani ka publikuar një video nga stadiumi në Dortmund para ndeshjes Shqipëri-Itali. Një grup tifozësh dëgjohen teksa ngatrohen duke thirrur emrin e saj. Ata i trasin asaj Albana, ndërsa vetë moderatorja duke se ka marrë me sportivitet duke ndarë vetë video në këtij momenti në Instagram. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.